Një mbrëmje plot magji dhe iluzione ishte ajo e së martës në teatrin e Durrësit. Akrobatët e cirkut Colorado të Dibrës së Madhe performuan para 10 arsyve kureshtar. Me ndjekës të gjitha moshave në publik, më të lumturit ishin fëmijët, që për pak minuta mundën dhe të shijonin magjinë e skenës. Nuk kam fjalë për Durrësin. Është shumë artëdashës. Është vend tamam ambient teatri. Tamam kulturë e qytetit dhe e qytetaresk. Kjo gjallëri e publikut finalizoi me sukses ditë të tëra pune, të cilat siç na tregon organizatori, nuk janë dash të leta. Thembra kilit për ta mbetet kurdoherë mbështetja, dhe këtu nuk e kemi fjalën për atë financiare. Këto evente të na jepet një mundësi që ne t'i argëtojmë këta fëmijë, sepse edhe ne ta them të drejtën vim me gjithë shpenzimet, nuk kemi përkrahje nga asnjë bashki, nuk kemi kërkuar faktikisht përkrahje, ja kemi dalë vetë. Që të pak të ta në mundësojmë pjesëmarjen që ne të bëjmë thjesht një njoftim në përshkolla, sepse kanë nevoj fëmijet që të argëtohen. Një merak i madh është po ashtu dhe bashkimin në një grup më të madh me shqiptarët e Shqipërisë. Këto e pohon një prej magjistarëve si dhe vetë organizatori. Është hera e dytë ose e tretë që vinë në qytetin e Durrësit. Ky vend është shumë i bukur, e dua Shqipërinë. Pse jo mos të kemi një grup të përbashkët? Kështu s'do të ketë kufi, të paktën në art. Ne kemi dashur dhe dëshirojmë që të kemi një bashkëpunim dhe me aktor akrobat nga Shqipëria. Pse jo? Se dhe ne në shqiptarët e Maqedonisë së Veriut kemi një pritje të veçantë dhe duam që edhe trupa e cirkut të Shqipërisë të jetë prezente në qytetet shqiptare, se jo edhe maqedonase, që të jetë pjesë e cirkut në Maqedoninë e Veriut. Deri atëherë, nëse ndodh, kjo trup do të vijojë të performojë kudo nëpër Shqipëri dhe përreth, si një dëshmi se cirku nuk del kurrë nga moda.